që prej janarit të këtij viti me miratim të qeverisë bashkisë së Selenicës duhet të ngrihte strukturën e shërbimit të zjarfikses. Kjo strukturë me 14 punonjës u ngrit në muajin prill e u miratua më pas në Këshillin Bashkiak. Por ndërkohë që kjo strukturë është ngritur, bashkia e Selenicës nuk disponon aktualisht asnjë infrastrukturë për shërbimin zjarfikës, pra nuk ka mjetet e nevojshme për të ndërhyrë. E në kushtet aktuale ku temperaturat njohin vetëm rritje, kjo duhet parë si këmban alarmi. Shqetësimi ngrihet nga kreu i bashkisë Përparim Shametaj, i cili thekson se në rastet e zjarrit punonjësit nuk kanë asnjë mjet ndërhyrje për ta shuar. Ky është të viti parë që nga muaj janar që neve na është transferuar shërbimi zjarfikës, është kompetenca jonë, sepse deri në dhjetor neve merrem shërbimin zjarfikës nga bashkia e Vlorës. Në janar na është transferuar, neve ka kaluar fondi për kasë për paga dhe për disa shërbime të vogla operative. Kurse për nuk na ka kaluar një fond për blerje zjarfikës, bashkia ndodhur në këto kushte, domethënë do bëjmë një ndryshim në buxhet, do të rishkojë pak buxhetin, në qoftë se nuk do gjejmë zgjidhje tjetër me donatora, me institucione të ndryshme, kam bizotuar me kryetarin e bashkisë së Vlorës për të më dhënë një makinë që është dhe funksionale për zonat tona, duke qenë zona malore, një makinë, një Forestrad, domethënë që shërben, domethënë që bën punën e zjarfikses, dhe ata sa dash vim shërbimi duke u përmirësuar. Vërteta është që kemi probleme. Sa kemi ngritur strukturën, në muajin prill, nga muajin janar, për dhe në ka ardhur fondi dhe në unë në muajin prill kam ngritur strukturën normalisht. Të vetmet mjete që disponon bashkia e Selenicës për shuarjen e zjarreve janë vetëm pompat e shpinës. Kemi mjetet bashkisë, por nuk kemi mjetet zjarfikse, normalisht kanë disa pompa shpine me mjetet e bashkisë, po shqyrë zotë këtëm dojtë asë së në këmë pas në rrasë të zjarë, dhe shpresojmë që këte ndosha javën që vjenë, nga bashkia Vlorë për në kaloj mjetë zjarfikës. Deri më tani në bashkinë e Selenicës nuk është regjistruar asnjë rast zjarri, edhe pse temperaturat janë të larta. Në kushtet aktuale të mungesës e infrastrukturës dhe mjeteve, bashkia e Selenicës duhet të gëzohet temperaturave të ulta, që muajt korik dhe gusht nuk e premtojnë.